Ilir Meta nuk dha asnjë përgjigje se cilit koalicion parazgjedhor do t'i bashkohet LSI e drejtuar prej tij, por në konventën e forumit rinor, ai tha se e ardhmja e vendit nuk mund të mbahet peng nga asnjë politikan. Nga askush që mendon më shumë për karriken dhe pushtetin e tij se sa për paqen sociale, për stabilitetin, ndaj ne nuk do të kursejmë gjitha energjitë tona. Nuk na dhimbsen as karrike tona, që nga karrike e Ilir Metës, ministrave të LSI-s, për t'i dhënë një zgjidhje të ndershme politike Shqipërisë dhe shqiptarve dhe për të mos u bërë turpi i Evropës në vitin 2017. I veshur me xhinse, atlete sportive dhe mëngët e këmishës përveshur, Meta kërkoi nga Rama e Basha të lënë mënjan njën arrogancën dhe ultimatumet. Ndaj nuk kemi as një minut për të humbur, as me arrogancën e njërës palë, as me ultimatumet e palës tjetër, për t'i dhënë Shqipërisë zgjedhje të lira të ndershme, të gjithë pranuara nga të gjithë, se ne kur nuk mund të lejojmë që zgjedhjet e lira dhe demokracia të bëhen kurban në këtë vend. Numri një i LSI-s nuk ka nguruar të thumbojë aleatin e tij Edi Rama, raportet me të cilin javët e fundit janë acaruar ndjeshëm. Që vendin ta çojmë drejt zgjedhjeve të lira e të gjithë pranuara, dhe kurse si drejt një zgjedhje arrogante dhe arbitrare, sepse demokracia në Shqipëri nuk mund të jetë dhe nuk do tjetë one man show, por do tjetë një shans për gjithë. Për Metën, nga zgjedhjet politike duhet të dalë një parlament i cili të përfaqësojë qytetarët e jo krimin e organizuar apo lobet ekonomike që po atrofizojnë lirinë ekonomike përmes monopoleve dhe koncesioneve.